Një ishte koni së mur, ishte paracit një smungje e rand, pre të cilës nuk kishte shpëtim si pas mjekve, për posa ai duhet të operohet, duhet bëhet operacion. Edhe ki kur e merë lajmin se duhet të hinë në thikë, në britë, duhet bëhet operacion, ngushtohet shumë, dhimte i rritet, edhe një natë, njimi herë i qonë salavat pejgamberit salavat. Njimi herë. E pas të i dritohet Allahu Dhul Gjelal me lutje. O Zot, për hirë të salavatit që i kam dërgu të dashmit tënë dhe timit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, hiq ma këtë smundje, shorom nga këtë smundje. Pas të edhe njimi herë, mrapa mas duas, edhe njimi herë, edhe fut duan në mes të 2000 salavatet. Njimi para, njimi mrapa, në koferë, hedije pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bjen të flen, e shef ëndër pejgamberin. Subhanallah. E shef ëndër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, o filan, pse je kaq mahzun? Pse je kaq i dëshpëruar? Ja Rasulullah tha, jam i dëshpëruar se kam një smundje patjetër të shkoj në perim. Edhe kam shumë frikë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ku e ke dhimbjen? I tregoj, që tu ja Rasulullah. E voni dorën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vendin e dhimbjes së tij dhe tha, o Zot, shëroje. I del gjumi i lumtur, i kënaqur që ka pa dua, që ka pa pejgamberin ëndër, që ka bë dua dhe ka pa ëndër pejgamberin, dhe pejgamberi ka bë lutje për to. Prit se do ta ngacmoj dhimbja, s'ka. Prit se do ta ngacmoj, s'ka. Nuk i vëm. Vendi i sëmund. Kalon një kohë që ta shofe arë. Mas një kohë shkon në kontrol. Kur shkon në kontrol, e marën mjekët e kontrolojnë. Kur e shofin, nuk është smundja hiqë. Nuk është. Tha pash Zotin, kusht ka operu? Tha më ka operu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tha më ka operu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Aman, atë është dësi, i e të rëgjë rastin. Qeshtu, ta mën, tha. U kry, Allahu Dhul Gjelal bën atë që e don, kur Allahun ti e don, kur Allahun edhe pejgamberin ti e don. Kjo është e vërtet. Edhe për t'i arrit të gjonë në vlezër të dashur, duhet kemi besim të plot. Se me e tregu do një laikit, thët, hajbe le, pralla, pashtat. Eha, po, për disa pralla jonë, pa i me nukon pralla, dhe i vinë gjamiën dë gjonë, se nuk është pralla. Oshtë e vërtet.